Ky është ditari orës 9 dhe pas pak do të ndiqni. Mungesa e sigurisë në plazhe dhe abuzimi me çmimet ka vënë në lëvizje qeverinë, e cila përmes një aksioni kundër informalitetit ka zbritur në terren duke ushtruar kontrolle në çdo biznes. Edhe pse në kulmin e sezonit veror, pushuesit e plazhit të Durrësit e mirëpresin këtë luftë ndaj abuzimeve, por i bëjnë apel shtetit të mos anashkalojë detyrën në ofrimin e shërbimeve bazë, siç janë rojet bregdetare apo dhënia e ndihmës mjekësore. Sot mbushen 3 vjet nga reforma kushtetuese e drejtësisë, institucionet e reja kanë nisur të ngrihen, por gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë janë jashtë funksionit. Të nderuar shikues, mirëmëngjes, mirë se po takohemi edhe këtë të hënë me Ditarin orës 9 drejt për drejt nga ekrani A2 CNN. Në minutat në vijim do të keni mundësi të merrni informacion edhe për të tjera tema nga aktualiteti orëve të fundit si këto. Mbi 47.000 persona kanë mbetur pa energji elektrike në New York mes temperaturave rekord që përfshin më shumë se gjysmën e Shteteve të Bashkuara. Vala e rrezikshme e të nxehtit është fajsuar për të paktën 6 vdekje. Gola spektakolar dhe lojtar pafund që provohen në prag të nisjes së sezonit të ri. Klubet gjigantet e Europës po sfidojnë njëri tjetrin në turneun miqësor International Cup, spikat fitoria e Bayern përballë Realit të Madridit, si dhe humbja e parë e Juventus në epokën e trajnerit Sarri. Mungesa e sigurisë në plazhe dhe abuzimi me çmimet ka vënë në lëvizje qeverinë, e cila përmes një aksioni kundër informalitetit ka zbritur në terren duke ushtruar kontrolle në çdo biznes. Edhe pse në kulmin e sezonit veror, pushuesit e plazhit të Durrësit e mirëpresin këtë luftë ndaj abuzimeve, por i bëjnë apel shtetit të mos anashkalojë detyrën në ofrimin e shërbimeve bazë, siç janë rojet bregdetare apo dhënia e ndihmës mjekësore. Lufta e re kundër informalitetit është fokusuar në Bregdet. Hotelet, dhomat me qira, baret, restorantet e marketet janë të gjitha nën lupën e inspektorëve tatimor. Një aksion edhe pse i nisur në kulmin e sezonit veror, është i mirë pritur nga pushuesit. Aksioni i qeverisë për formalizimin e subjekteve private të cilët operojnë përgjatë vijeve bregdetare duket se është i mirëpritur nga qytetarët, paçka se këta të fundit kanë dyshime dhe janë skeptik mbi vazhdimsinë ose selektivitetin që mund të bëhen nga ana e këtyre bizneseve. Gjithsesi, do të jenë ditët në vijim ato që do të përcaktojnë në rastin në plazhin më të madh të vendit në Durrës, do të ketë apo jo hapësira publike edhe për qytetarët të cilët nuk e përballojnë dot koston që ofrohet në këto shërbime. Por pavarësisht prezencës së tatimorëve në plazhin e Durrësit, numri i subjekteve që nuk lëshojnë kuponin tatimor është ende shumë i lartë. Që në momentin që janë vendosur shezllona deri në breg të detit, nuk kemi marrë kurrë një kupon tatimor dhe nuk e dim se ku shkojnë këto lekë, që janë lekë të gjithëve ne, sepse rëra është e gjithëve normalisht. S'është askujt. Edhe sot e kësaj dite ne nuk marrim një kupon tatimor, edhe pse thonë që ata aplikojnë edhe paguajnë taksa. Për çadrën jo. Për çadrën jo. Për shërbime tjera të gjitha edhe për banim normal që jo. Kushte tjera çka blejmë me kupon, domethënë nuk ka problem. Për qytetarët, shteti është i fokusuar në këtë luftë ndaj evazionit fiskal për të rritur të ardhurat në buxhet, duke mos garantuar shërbimet bazë si ai mjekësor, pastërtia dhe lirimi i plazheve publike. Dje kemi pas një rast, ka humbë jetën një pushues këtu, dhe dikon afër 40 minuta kemi prit derisa ka ardhur ndihma dhe nuk e ka gjithë gjallë faktikisht për mungesën e shërbimit mjekësor. Policia është shumë domethënë në nivel lëvizin vazhdimisht, kurse shërbimi mjekësor është zero. Puna në Betorina shumë keq. Duhet të shkojmë në rrugë kryesore të edhe në Betorina. Shumë keq është. Pse pas vend ku me edhe Betorinat. Tani për hapësirat, nuk kam çfarë plasë janë çdo gjë private. Ne kemi një shtëpi të vogël këtu. Edhe për të bërë në plazhin këtu ose për të netë në diell, ne duhet patjetër në 2 muaj verë të marrim për ditë shezllona. Që edhe le të them edhe për karakterin ekonomik të marrëdhënies, ne nuk e kemi këtë mundësi ose këtë luks për ta bërë për ditë. Burime nga prefektura e Durrësit bëjnë me dije për A2 CNN se janë identifikuar të gjitha subjektet informale dhe se nga dita e hënë do të nisë penalizimi i tyre.
Edhe në jug, tatimorët kanë vijuar aksionin duke paralajmëruar mbyllje të bizneseve në plazhe nëse konstatohen shkelje. Pas paralajmërimit të ministrave Klosi dhe Leshaj, në plazhe nis kontrolli për sigurinë dhe informalitetin e bizneseve. Detyra dhe misioni i njësive të qeverisjes vendore dhe bizneseve, atëherë do të ketë masa të cilat do të shkojnë deri në mbylljen totale të plazheve, të cilat nuk janë korrekt me vendimin e Këshillit Ministrave. Bizneset private refuzojnë të flasin në lidhje me aksionin, ndërsa ata që janë të formalizuar kërkojnë rregulla të barabarta për të gjithë. Ne jemi të formalizuar, jemi me licencë, paguajmë taksa detyrimet e duara. Të gjitha rrethimet e plazheve, çështjet e sigurisë kemi mbuluar me lekët tona, pavarësisht se paguajmë detyrimet aty ku duhet i paguajmë. Bashkia nuk mbulon asgjë. Duhet pak formalizim, duhet pak ndihmë për turizmin, nuk ecet para kështu. Pushuesit vlerësojnë nismën e qeverisë, por jashtë kameras ata thonë se kjo duhet bërë në fillim të sezonit dhe jo tani në pikun e tij. Siguria në plazh duhet. Aksioni për siguri në plazhe dhe kundër informalitetit të bizneseve do të shtrihet në të gjithë vijën bregdetare. Nuk ka munguar dhe një reagim i kryeministrit Rama lidhur me vijimin e këtij aksioni. Përmes një postimi në Facebook, kreu i qeverisë kujton bizneseve se duhet të regjistrohen dhe të lëshojnë kuponin tatimor, pasi pasojat do të jenë të rënda. Kryeministri publikon edhe disa foto nga bllokimi i disa restoranteve dhe hoteleve, të cilat kanë abuzuar me rregullat tatimor. Në ditët e nxehta të verës, siguria ushqimore është një tjetër problem që hasin pushuesit. Ministri i Bujqësisë Bledi Çuçi thot për Radio CNN se do të intensifikohen kontrollet e sidomos në subjektet pranë zonave turistike. Do kemi më tepër shpërthim të masave, se si tregtohen? Do kemi më shumë zbatim të ligjit, edhe forcim të sigurisë ushqimore. Do të më tepër inspektime? Absolutisht, më tepër inspektime në bazë risku, që shqiptarët të jenë sa më të sigurt për sa i përket sigurisë ushqimore. Kjo është pa diskutim. Në zona turistike? Turistike veçanërisht tani për sezonin, pa diskutim. Lulzim Basha akuzoi kryeministrin Rama si privatizues të drejtësisë shqiptare. Gjatë takimit me qytetarët në Lezhë, kryedemokrati tha se 30 qershori ishte fundi i Ramës. Nga Lezhë ku u ndal në turin e takimit me qytetarët, kryedemokrati Lulzim Basha identifikoi Edi Ramën si problemin më të madh për ekonominë, papunësinë dhe shkatrimin e drejtësisë. Për këtë të fundit, ai u ndal në verdiktin e ndryshuar të gjykatës së Durrësit për 30 qershorin, ndërsa shtoi se kjo datë ishte fundi i Ramës. Shumicën absolute Rama i. 30 qershori është refuzimi i Edi Ramës, 30 qershori është thirrje për ndryshim. Lideri i opozitës theksoi rëndësinë e avancimit të objektivit të Partisë Demokratike që përmes zgjedhjeve të lira e të ndershme të shndërrohet nga shumica morale e vendit në shumicë qeverisëse. Mbi këtë dokument të komisionerit për zgjerimin Johannes Hahn, mbështetur tek propozimi ashtu quajtur hibridja amerikanes Victoria Nuland, u vilos konsensusi i vështirë i politikës shqiptare për reformën në drejtësi 21 dhe 22 korriku i 2016. Edhe pse palët besuan se arritën konsensus, 48 orët e fundit deri në finalizimin e draftit konsensual ishin të jetë vështira. Ngërshi kryesor ishte gjetja e formulës që do të garantonte zgjedhjen e organeve kryesore të drejtësisë, Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor, me vot proporcionale nga mazhoranca dhe opozita, bazuar në të famshmin paragrafin 88 të opinionit të Komisionit të Venecias. Konsensusi u gjet më 21 korrik në prag të mesnatës dhe u miratua me konsensus maksimal votash në minutat e para të 22 korrikut nga të gjithë anëtarët e parlamentit dhe në ngëzimin e fortë të ambasadorëve të BE-s dhe SHBA-s, Romana Vlautin dhe Donald Lua asaj kohe. Çfarë pasoi ishte një mungesë e theksuar konsensusi për ligjet e drejtësisë që do të zbatonin reformën kushtetuese. Vetëm ligji i strukturës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit gëzon dhe votat e opozitës. Sot, 3 vite më pas,
vendi ende nuk i ka funksionale organet e reja të drejtësisë, ndërsa 2 gjykatat kryesore, ajo kushtetuese dhe gjykata e lartë, kanë dalë jashtë funksionit për shkak të seleksionimit nga vetingu të gjyqtarëve dhe prokurorëve në sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Tre vite nga miratimi në parlament i reformës në drejtësi me konsensus të plotë dhe nga opozita, ish deputeti i PD-s Bylykbashi e konsideron të dështuar procesin. Përmes një reagimi të gjatë në Facebook, Bylykbashi asokohej në kryetari Komisionit për Reformën, shpreh se nuk ka asnjë rezultat nga ajo që u vendos në kuvent. Asnjë institucion i drejtësisë nuk është ngritur, madje sot nuk ka as gjykatë të lartë dhe as gjykatë kushtetuese, thekson Bylykbashi. Ai nënvizon se vendimi i gjykatës së Durrësit për njohjen e mandatit për kryetarin e bashkisë, Valbona Sako, është fruti më i fundit i hidhur i kësaj reforme. Para 3 vitesh kam deklaruar publikisht se me këtë arkitektur hibride që nuk ka kushëri askund me sistemeve europiane, fruti një eksperimenti, ky sistemi i drejtësisë dështon brenda 10 vitesh, thekson mëtej në reagimin e tij ish deputeti demokrat Bylykbashi. Paketa e ndryshimeve kushtetuese për reformën në drejtësi u miratua me 140 vota pro në 21 korrik të 2016 nga 140 deputetë të pranishëm në sallë, duke marrë edhe përgëzimin e ndërkombëtarëve. Ish deputeti i Partisë Demokratike, zoti Luciano Boçi, tashmë është bashkuar me ne në studio për ta vjuar diskutimin sot në Ditar. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes, kënaqësi. Zoti Boçi, ish deputeti i kësaj force politike, njëkohësisht edhe një prej figurave më eminente të aksionit opozitar në muajt e fundit. Si e shihni sot Partinë Demokratike, ndërkohë që po bën plane të reja në një etapë të re, por 30 qershori u realizua dhe kemi disa rezultate me cilat pavarësisht se i quani ilegjitime, me sa duket po përballemi dhe njihemi. Partia Demokratike është duke vazhduar aksionin e saj opozitar, sepse opozitarizmi është proces tek e fundit fare dhe ka etapat dhe format e paraqitjes tij, sepse jo vetëm protesta është opozitarizëm, por edhe paraqitja e një opsioni ose vizioni, ide caktuar për të thënë shqiptarëve që ka rrugë zgjidhje për ata, është opozitarizëm i pastër, është paraqitja e alternativës, sikurse dhe organizimet e brendshme kapilare të strukturës për që ngati për betejat e ardhshme është dhe ky proces i bërjes opozit dhe një opozite e cila është e fuqishme, e ka treguar forcën e saj për gjatë kësaj periudhe dhe nuk mund të eklipsohet fakti i forcës së opozitës në realizimin e një çmendurie ose aventure politike siç ishte 30 qershori, që nuk ishte proces zgjedhor, por votues. Këtu hat debat pasi ne kemi thënë dhe kemi argumentuar dhe kemi luftuar për pamundësimin e 30 qershorit dhe e kemi arritur apo jo. Ky është debati, në këndvështrimin dhe optikën time e kemi arritur pasi nuk ishte proces zgjedhor, ishte proces votimi, opozita nuk mori pjesë, qytetarët gjithashtu refuzuan në 85% tyre këtë farë zgjedhore dhe sigurisht që refuzuan kryeministrin dhe qeverisjen e tij. Dhe është detyrë e një force politike serioze, siç është PD-ja, që këtë lexim të 30 qershorit ta shndrojmë pas në një besim nga refuzimi i qytetarë, të kalojmë në besimin qytetar dhe hapi më i rëndësishëm që ka zgjedhur dhe vetë Basha dhe vetë kryesia e PD-s është paraqitja e një alternative e zgjidhjeve që sot në fakt kërkojnë shqiptarët për gjendjen e tyre të rënduar dhe katastrofale ekonomike, sociale dhe në tërësi. Pra nuk kemi dorëzuar armët, mos ketë iluzione, opozita është këtu, është në betejë, opozita është në luftën e saj, që vazhdon në forma dhe mënyra tjera, dhe sigurisht që format konkrete të paraqitjes së asaj lufte që publiku i kërkon, që në fakt edhe faktori politik dhe ai ndërkombëtar i kërkon, do i ketë në vazhdimsi, pra nuk kemi dorëzuar asnjë armë, as më të voglen armë, vazhdojmë betejën tonë me synimin kryesor thënë dhe më parë, largimi Ramës, qeveri tranzitore, zgjedhje politike të parakoshme. 30 qershori ishte një agent që doli në vazhdimsi të luftës tonë politike, pat që ndrimet e tij dhe thash në optikën time ne e pamundsuam atë, përderisa u shndrua në një referendum refuzues për qeverinë dhe zbuloi atë fytyrën e vërtet të regjimit Ramës, që është një regjim grabitës i votës lirë. Rama vetë urdhëroi, vetë komandoi, vetë votoi, vetë i numëroi të gjitha votat
i vodhi sepse nuk i dilshim më shumë vota në kuti se sa numër votuesish, përdori dhunë pas jo vetëm tek administrata, tek njerëzit e thjesht, atyre që marrin ndihmë ekonomike sociale, dhunën e tim pas e vazhdoi në rastin e gjykatave për të certifikuar një rezultat fars, rezultat vjedhur, rezultat grabitur në një proces që vetëm zgjedhje nuk ishim, por ishte thjesht votime brenda Partisë Socialiste. Zoti Boçi, që nuk i keni dorëzuar armët, është pothuajse e dukshme, më flisni vazhdimisht për betejën e ardhshme të Partisë Demokratike, ndaj dhe po përgatiteni, më thatë ju. Megjithatë, kurioziteti dhe pyetja më e madhe që lind në këtë moment është nëse betejë e ardhshme, të cilës do të nënshtrohet si sprov Partia Demokratike, do të jetë 13 tetori i presidentit apo nuk ka vendosshmëri për këtë datë. Nuk është çështje e sprovave, sepse krijohet një perceptim i gabuar që në sprov është opozita. Opozita nuk është në sprov, është në betejat e saj, thash që kanë format e tyre, dhe 13 tetori është një pjesë e agendës politike për të realizuar atë që quhet dekreti ose lishmëria kushtetuese e dekretit presidentit që u shkel me dyja këmbët pikërisht nga Rama dhe themi ato enturazhet e tij apo institucionet zgjatimet politike të tij administrative siç ishte KQZ-ja. Ne në qëndrimin tonë për 13 tetorin jemi shumë të qartë, e njohim si datë zgjedhjesh dhe në atë pjesën e luftës tonë kërkojmë që 13 tetorit të jetë i realizueshëm në tërsinë e zgjedhjeve lokale, por mund të përfshijë dhe zgjedhjet politike të parakohshme, gjithnjë sipas atyre kushteve që i kemi shumë të qarta të vëna. Ne kërkojmë largimin e Ramës dhe realizimi i zgjedhjeve nëpërmjet një qeverie tranzitore dhe nuk ka asgjë këtu për të ngritur kuriozitete dhe themi çështje të habirave. Kjo është betejë jonë, është lufta jonë, datat janë stacione caktuara, cilat ne realizojmë ose kërkojmë realizimin e qëllimit tonë politik. Sepse tashmë ju e dini, mazhoranca ka nisur procedurat për shkarkimin e presidentit, presidenti nga ana tjetër bën thirrje për zgjedhje trepaqe dhe opozita duke e pavendosur deri në momentet e fundit. Megjithatë, po më thoni se kushti pa negociueshëm mbetet Rama ik, largimi i kryeministit në çfarëdo momenti që zgjedhjet të bëhen. Nëse 13 tetori mbetet valid dhe ju i nënshtroheni këtë procesi zgjedhor, a besoni se Partia Demokratike me riformulimet e strukturave edhe platformave të cilat tashmë po i prezanton është e gatshme të nënshtrohet garës? Partia Demokratike është e gatshme si strukturë dhe si funksionalitet edhe në këto momente që po flasim ne dhe nuk do presim patjetër të kalojë një fazë kohore e përgatitjeve. Thash janë procese natyrale që një forcë politike përgjatë betejave të saj i bën dhe hezitimet tona nuk janë në lidhje me datën apo dekretin e presidentit, janë në lidhje me realizimin e kërkesave tona. Ne thashe konsiderojmë 13 tetorin dhe dinamika politike lëviz në mënyrë shumë të shpejtë edhe përgjatë kësaj kohe dhe nëse flasim për atë kuriozitetin politik, unë jam i bindur që ato pjesët e befasis nuk do i përkasin aksionit opozitar, por pikërisht lëvizjeve dhe tërmeteve që do ndodhin në pjesën e majorancës, ku shëndrimet politike pretendojnë të jenë të shpejta. Ju e shihni shumë mirë që dhe qëndrimi ndërkombëtar është i përafruar tashmë me qëndrimin e opozitës. Rama është një lider ballkanik i shmangur tërësisht nga agenda ndërkombëtare dhe kredencialet e tij janë në rënje të vazhdueshme dhe presioni ndaj tij është duke u shtuar. Pavarësisht të retorikës tij, unë fakt nuk jam optimist për retorikën që përdor Rama, sepse ai gjithnjë retorikën e përdor për dal nga situata të vështira, situata të cilat ai po i kalon tani. Por ai ka dalë nga situata me këtë retorikë? Me cilat ai një ditë do përballet dhe gjithë retorika e tij do i kthehet në bumerangun e goditjes që së shpejti dhe është e afërt për të po vjen. Prandaj unë do thoja që në mënyrën se si është sjellur PD-ja në situatën aktuale dhe në situatën e ardhshme nuk ka asnjë lloj ndryshimi në agjendën e saj dhe qëndrimet tona nuk kanë nevojë për interpretime apo për mbushje kuriozitetesh, pasi jemi shumë qartë, shumë saktë në qëndrimin ton. Basha vazhdimisht e ka shprehur një gjë të tillë dhe unë nuk shoh që ka paqartësi qoftë të strukturës, e cila është në angazhim të plot në 100% të funksionalitetit dhe të punës saj për të reformuar në tërësinë e vet, por edhe tek qytetarët ka një qartësi shumë të madhe në lidhje me qëndrimin opozitar të Partisë Demokratike. Çështja e programit, e shpalosjes të tij është ajo pjesë që unë thash qytetarët sot kanë nevojë që të shohin një alternativë dhe një zgjidhje
për krizën në cilën janë familjet e tyre, është ekonomia e tyre, për krizën në cilën është vendi, është politika në tërësi dhe sigurisht këtë besim, këtë zgjidhje, ata e gjenë dhe kërkojnë vetë qytetarën takimit e tyre pikërisht nga Partia Demokratike, jo më kot paketa e parë, ajo që është zemra e një pakete elektorale, një programi elektoral, është çështja e ekonomisë, zgjidhjet ekonomike janë qarta, në vazhdimsi do vinë me radhë dhe propozimet për shëndetësinë, janë paraqitur në vijat e përgjithshme të tyre dhe propozimet për arsimin. Për gjatë retorikës politike nuk ka munguar dhe në gojen e liderit PD-s, janë dhënë si tilla dhe unë them që kjo ngjizje e besimit e përbashkësisë së interesave, të interesit qytetar publik dhe interesit politik, do të çojnë atë realizimin e qëllimit ton për të larguar dhe Ramën, për të bërë dhe zgjedhje politike të parakoshme dhe zgjedhje të ndershme dhe drejta. Keni thënë se pushime këtë verë nuk do të ketë, ndërkohë kemi dëgjuar alternativa të propozuara, siç thoni edhe ju, përciptasi në vijat përgjithshme për ekonominë, për arsimin, për korrupsionin, janë përmendur PPP-t, mënyra se si do trajtohen aferet korruptive në momentin që ju do të jeni në pushtet, ndërkohë që një nga propozimet e zëshme që ka zënë vend dhe ka marrë dhe vëmendje ka qenë një lloj formulari vetë deklarimi që do të nënshtrohen anëtarësia e Partisë Demokratike dhe instancat më të larta të saj. Për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Një formular vetë dekriminalizimi, le ta quajmë tipik? Jo, s'parit bëjnë një sqarim, propozimet tona nuk janë përcipta dhe përgjithshme, ekonomike, janë reale, të prekshme dhe konkrete. Qoftë për biznesin e vogël, qoftë për ekonomitë e shqiptarëve, qoftë për pensionet, qoftë për ndihmën ekonomike, qoftë për punësimin, qoftë për emigrimin. Pra mos themi që janë themi përciptazi sepse koha fizike e aksionit opozitar ka qenë e përshëndruar në rrugë. Në raport me pjesën e gjithë programit, asaj që është përfaqësuar së fundmi. Po. Dhe unë them që është nukli, prandaj e paraqita kështu, nëse kjo është pjesë që mund ta shmangim dhe të vim tek vetë deklarimi, është një situatë e paralajmëruar nga Basha në momentin kur është miratuar statuti i Partisë Demokratike, nëse i referoni edhe prononcimeve të kryetarit, ka thënë qartazi që e gjithë pjesa drejtuese e hierarkisë PD-s do kalojnë në sitën e vettingut, madje për këtë është ngritur dhe një departament i veçantë, një si e veçantë në drejtimin e doktor Halim Kosovës, që ka ekzistuar në fakt, është marrë me atë vettingun në aspektin e kriminalitetit të themi përzierjes së drejtuesve të PD-s, dhe tani ky vetting është thelluar mtej në im të sira që sot janë kërkesë e kohës, janë kërkesa që shoqëria i parashtron dhe kërkon t'i gjetë realizuar as pari tek politikanët, më pas duke vazhduar në mënyrë suksesive dhe në pjesën funksionale të shtetit, në administratën dhe në pikat e tjera, është në fakt një shembull që PD-ja kërkon ta jap para publikut, është pjesë e procesit të ngritjes besimit të PD-s në raport me publikun. Unë gjykoj që është një gjë krete domosdoshme dhe kjo konkrecia paraqitjes së një formulari ishte e pritshme prej kohësh dhe ka përfshirë në atë vetë deklarim shumë element që lidhen me formimin, themi shkollimin, me çështjen e angazhimeve, me çështjen e angazhimeve para 90-s të dyshuara, me sigurimin e shtetit, apo angazhime në strukturat e larta të ish diktaturës, apo pjesëmarrje në gjyqje politike, qoftë edhe si dëshmitar, por edhe elementet të formësimit profesional dhe të angazhimit politik i detajuar, unë thënë një kalim në sit e gjithë civisë së drejtuesve të Partisë Demokratike, çka do të bënte të mundur edhe largimin e dyshimeve që hidhen her pas here në media me dashje dhe me qëllime normal, politike të mbrapshta, dhe për sqaruar dhe publikun që pjesa e seriozitetit e asaj çka kërkon Partia Demokratike për majorancën është në radh parë dhe një lloj vetë përgjegjësie për strukturën e saj, dhe duke dhënë këtë shembull, atëherë është e drejta e saj morale, e drejta politike që t'i bashkohet zërit qytetarëve që gjithë të kërkojmë vettingun e politikanëve në tërësi dhe të shkëpusim çdo lidhje të mundshme, të amencueshme me krimin, siç sot e kemi në mënyrë galopante, tritur dhe të përshfaqur në mënyrë eksklamative, thirrse nga ana e majorancës, ku shumë politikanë janë kapur në përgjime, kanë bashkëpunuar me krimin për grabitjen e votave, për grabitjen e pasurisë së shqiptarëve, vazhdojnë të ndërtojnë atë miksimin e një organizate politiko-kriminale që ka marrë frenat e pushtetit dhe pikërisht ne kërkojmë që këto frenat pushtetit të bien dhe drejtimet pushtetit të bien në dorë të njerëzve të përgjeshëm,
të sinqert, vërtet, njerëz me CV profesionale. Pra, le ta quajmë këtë formular një hap tjetër për të përforcuar besimin e opinionit publik. Sigurisht ky hap është detyrim rreth parë, politik që çdo drejtues PD-je ka brenda strukturës PD-s, një parti që funksionon bazë parimeve, vlerave dhe rregullave, parti tradicionale dhe konservatore, dhe pas kjo pjesë e përshfaqjes së vërtetësisë dhe pasërtisë figurave të PD-s, ti serviret publikut që ai të ndërtoj besimin, që të themi që besimi ke politika i publikut është disi i dyshimit. Dhe në fakt unë e shoh si hap shumë të rëndësishëm për ringritjen e këtij besimi që është krejt i domosdoshëm në një betejë që forcat politike bëjnë në raport me idetë dhe vizionet e tyre. Zoti Boçi, edhe për shkak të titullit akademik kam dhe një pyetje të fundit. Presidenti i Republikës nuk ka trazuar ujërat vetëm në politikë, por edhe në Akademinë e Shkencave. Ka tashmë një dekret refuzues të presidentit për emrin e zotit Gjenushit, të cilën Akademia e Shkencave pas një diskutimi të gjatë e ka rikthyer, gjithashtu ka një kundërpërgjigje. Si e shihni këtë luftë ashpër polemikash për Akademinë e Shkencave që fakt duhet ishte një institucion në superlativa dhe pothuajse i paprekshëm? Nga titulli jam profesor i asociuar, pasi s'duhet bëjmë to gabimet, sot po flitet pikërisht për peshën e titujve dhe raportet midis tyre, midis profesor i asociuar, akademik e asociuar, akademik, dhe mënyra si prevalon njëri apo tjetri në ambientet universitare. Profesor Fuga është prononcuar për këtë, ndërkohë që reagimet më të forta krahas reagimeve për ligjin e ri të akademisë kanë qenë reagimet për emërimin, sepse nuk pat situatë zgjedhore të zotit Gjinushi në krye të akademisë. Duhet theksoj që ligji i vjetër i akademisë pengonte një njeri drejtues politik të një force politike të jetë drejtues i një institucioni krejtësisht elitar dhe krejtësisht autonom, por u shkelën të gjitha rregullat zgjedhore, madje unë do thoja që zgjedhjet në akademi pararendën zgjedhjet e 30 qershorit, votimet e 30 qershorit, se ndonjëherë është lapsus gjuhësor, ishin votime, nuk ishin zgjedhje, sikurse votimet ishin në rastin e akademisë, që më shumë ishte një emrim krejtësisht me ngjyra politike, dhe ai vendosi vulën e kthimit të akademisë në një akademi ideologjike, sepse sigurisht zoti Gjinushi nuk vjen nga një karrierë akademike, por vjen nga një karrierë politike dhe duhet sqaruar opinioni publik që një ati si pjesë e antarësisë akademisë vjen nga fakti që ka qenë ministër i arsimit, por mos harrojmë, ministër i arsimit në para viteve 90, në kohën e diktaturës. Pra, është e turpshme, Akademia i është përgjigjur presidentit duke thënë se nuk ka shkelje në rastin Gjinushi. Akademia në fakt nuk e di çfarë kompetence ka asambleja saj që ti drejtohet dhe kërkoj vetë korrigjimin e presidentit, por në Shqipërinë e 1000 grabitjeve, 1000 çudirave, 1000 shkeljeve kushtetuese, ndodh edhe kjo gjë që imponohet trupa elitare e shkencës shqiptare që ti drejtohet presidentit dhe ti drejtohet në një formë sikur ai ka bërë një gabim, cilin ai mund ta korrigjojë, dhe kjo është mënyra më absurde që i drejtohet, pasi nuk e ka këtë tagër fare, dhe për më tepër këtë mënyrë të drejtimit ndaj dekreteve të presidentit, Rama e ka bërë normë, nëpërmjet një dhune qoftë verbale, qoftë ekzistenciale për emra caktuar, për punësime caktuara, i detyron njerëzit që ndërmarrin veprime të tilla. Është rasti i KQZ-s që dhe ajo i interpretoi si organ administrativ një vendim kushtetues dekretin e presidentit, nuk e konsideroj. Edhe kjo përgjigje e asamblesë është jashtë kompetencave të saj. Është krejtësisht jashtë kompetencave dhe unë e shoh si një demarsh, si një përpjekje për të shmangur një rrugë të dekretit, të vlefshmërisë dekretit presidentit. Pra ka një, themi një hile, jo nuk është e mundur, pasi dekreti ka fuqi vendimarrëse të plot për mos emërimin, për shkarkimin e Gjinushit, e zotit Gjinushi nga të qenurit kryetari i akademisë. Por reagimi i asamblens mund të sjellë pastaj ndonjë iniciativë, siç e bëjnë këto, mbledhin siç bëjnë në rastin e shkarkimit presidentit, mund të thrasin parlamentin, gjejnë një truk ligjor, sepse thash në Shqipërinë e 1000 grabitjeve, në Shqipërinë ku gjykatën e faktit mund të ankimosh dhe po në gjykatën e faktit mund të shndrosh një vendim gjyqësor si ndodhi në rastin e Durrësit, një truk ligjor që do zvarriste dhe më pas të shohim e të bëjmë, ose hajde të gjejmë një rrugë me komisione hetimore absurde, me komisione manja apo dikush tjetër për të goditur qoftë presidentin, që
procedura ju e tha dhe ndoshta ne nuk patëm kohën e duhur për ta trajtuar shkarkimit, sepse ajo procedurë nuk është ligjore dhe nuk e ka fuqinë që ta shkarkojë presidentin, pasi parashikimet në kushtetut janë tilla që e pengojnë në një komision hetimor që të kalojnë në propozimin për shkarkimin e presidentit, pasi presidenti në pikat ku përcaktohet shkarkimi i tij nuk cënohet në ekzistencën e tij. Në rastin e reagimit prapë të asamblesë, unë shoh që ka një përpjekje për të atakuar dekretin e presidentit në mënyrën se si reagoi pastaj KQZ-ja. Pra është një model i instaluar për atë drejtsinë e famshme që ne tashmë jemi shprehur, është drejtësi krejtësisht e kapur, është shkërmoqur hierarkia drejtësisë në Shqipëri, mund të ketë ngelur disa institucione, por edhe hierarkia e institucioneve është e shkërmoqur, nuk kemi as gjykat lartë, as gjykat kushtetuese dhe as institucione tjera, megjithëse kemi 3 vite gati që kemi miratuar ndryshimet kushtetuese që do çonin dhe do fusin në shina reformën në drejtësi. Pra është absurde dhe patolerueshme mënyra se si u prononcuan, u mblodhen dhe i kërkuan presidentit antarët e Asamblesë Akademisë. Është një vazhdim i qëndrimit politik siç ishte në rastin që emëruan zotin Gjinushi, pas është shërbimi i fundit që po i bëjnë Ramës dhe Gjinushit, disa akademik në bazë të interesave të tyre. Zoti Boçi, faleminderit shumë që ishit sot këtu. Faleminderit dhe ju. Opozita i ka dërguar një letër kolegjit zgjedhor, pezulloni dhënien e mandateve për këshillat bashkiake, ndërsa gjykata kushtetuese të vendos. Letra e opozitës është firmosur nga numri 2 i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, para nisjes së shqyrtimit të kolegjit të çështjeve për shpërndarjen e mandateve të këshilltarëve bashkiak. Për këtë letër është informuar ODIR, ONM, BE, ambasadat kryesore në Tiranë. Pas dorëheqjes së Ramush Haradinajt, zgjedhjet e parakohshme në Kosovë janë të pashmangshme. Deklarata vjen nga kreu i PD-s Kadri Veseli, i cili tha se Haradinaj nuk e kishte informuar partnerin qeverisës për dorëheqjen si kryeministër i Kosovës. Krisja mes tyre ishte e dukshme pasi kohëve të fundit nuk kishin komunikim. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, pohoi përfundimin e koalicionit qeverisës me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, duke thënë se Ramush Haradinaj nuk e kishte njoftuar më përpara dhe nuk ishte konsultuar me të për dorëheqjen si kryeministër i vendit. Ai tha se për këtë situatë nuk ka zgjidhje tjetër përveç zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Tashmë, zgjedhjet e parakohshme janë të pashmangshme. Partia Demokratike e Kosovës është e gatshme për zgjedhje kurdo që të caktohen ato. Ajo që mund të diskutohet tani më është vetëm koha kur ato duhet të mbahen. Në konferencën për shtyp, Veseli komentoi dhe ftesat e fundit të gjykatës speciale të ngritur në Hag për krimet e luftës të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Besimi ynë në drejtsinë dhe pastërtinë e luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës është i palënkundër. Për aq sa edhe bindja jonë se ushtarët e lirisë do dalin faqebardh dhe edhe në fund të kësaj sfide. Gjatë konferencës, Veseli nuk pranoi pyetje nga gazetarët. Ndërkohë, spektri politik në Kosovë është vënë në lëvizje për konsolidimin e aleancave në pritje të caktimit të datës së zgjedhjeve të parakohshme. Analistët e shohin me skepticizëm formimin e koalicioneve parazgjedhore, por nëse ndodhin, ato do të përcaktohen nga qëndrimi i partive për dialogun me Serbinë. Në pritje të caktimit të datës së zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë, partitë politike janë vënë në lëvizje, duke bërë llogaritjet dhe planet e fushatës. Më të përgatitura duken forcat opozitare me lëvizjen vetëvendosje dhe lidhjen demokratike të Kosovës, që po shkojnë drejt konsolidimit të aleancës së tyre. Jemi të interesuar që ta krijojmë paraprakisht një subjekt i cili fiton lista ngallënjyese e të cilit e kthen shpresën në Kosovë. Prej muajsh, këto dy parti kërkonin rrëzimin e qeverisë dhe maxhorancës të përbërë nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Lëvizja Nisma, Partia Demokratike e Kosovës dhe Lista Serbe. Thirrjet e tyre shpesh shoqëroheshin me akuza ndaj ekzekutivit për korrupsion dhe vendime të gabuara në politikën e brendshme dhe të jashtme të vendit.
Nisjen e bisedimeve dhe negociatave për koalicionin e njoftoi dhe kreu i PDK-s Kadri Veseli. Analistët konfirmojnë për Radion Evropa e Lirë se me shumë mundësi nuk do të ketë aleanca parazgjedhore, por edhe nëse ndodhin, ato do të përcaktohen nga qëndrimet e partive politike për çështje të rëndësishme për Kosovën, siç është dialogu me Serbinë. Aktualisht i gjithë spektri politik ka kërkuar që presidenti Hashim Thaçi të hap konsultimet për datën e zgjedhjeve të parakohshme. Kushtetuta e Kosovës parashikon që ato të mbahen jo më afër se 30 ditë nga ndërheqja e qeverisë dhe jo më larg se 45 ditë. Arrestimi i një serbi të Kosovës për krime lufte gjatë vitit 1999 ka ngjallur reagimin e ashpër të Beogradit. Zyrtari i qeverisë serbe, Marko Đurić, pretendon se arrestimi është bërë për të shtuar presionin ndaj serbëve të Kosovës. Ky veprim kishte një synim të qartë në Prishtinë për shkak të thirrjes së udhëheqësve të UÇK-s terroriste në Hag të bëjë një lloj kundërpeshe për hir të qetësimit të publikut, u shpreh ai për mediat në Beograd. Đurić shtoi më tej se arrestimi është dhe një përpjekje e Kosovës për të krijuar një imazh të rrem të serbëve si kriminal para mediave dhe institucioneve ndërkombëtare. Ai kërkoi lirimin e menjëhershëm të personit arrestuar me urdhër të prokurorisë speciale të Kosovës. Rreth 50.000 persona mbetën pa energji elektrike në New York me zvalës rekord të nxehtit ku ka përfshirë Shtetet e Bashkuara nga Midwesti në Bregdetin lindor. Zonat më të prekura janë Brooklyn dhe Kinusku. Banorët krijuan radhë në dyqanet e akulloreve në orët e vona të mbrëmjes. Shumë qytetarë kaluan natën në automjetet e tyre ku mund të shfrytëzonin ajrin e kondicionuar. Autoritetet njoftuan se po bëjnë riparimet e nevojshme në sistemet e mbingarkuara elektrike. Temperaturat rekord mbi 43 gradë Celsius janë pajsuar për të paktën 6 vdekje. Vala e të nxehtit që mbuloi gati 1/3 e popullsisë amerikane pritet të zbutet sot, kur një sistem i ftohtë ajri do të sjellë shira dhe shtrëngata sipas shërbimit meteorologjik kombëtar. Portugalia po përballet me zjarre të fuqishme që po shkrumbojnë disa zona në qendër të vendit. Autoritetet njoftuan për mbi 20 të plagosur, një prej të cilëve në gjendje të rëndë. Mbi 800 zjarfikës janë angazhuar për shuarjen e flakëve, që po përhapen me shpejtësi, të ndihmuara nga era e fortë dhe moti i thatë me temperatura të larta. Qeveria e Portugalisë ka kryer operacione të ndryshme evakuimi në zonat e prekura nga zjarret. Gjithashtu autoritetet kanë hapur edhe një hetim për të zbuluar shkaqet. Regjistrimet audio kanë konfirmuar momentet e tensionit mes Iranit dhe Britanisë në gjirin persik, gjatë sekuestrimit të një cisterne me naftë. Nëse bindeni, do t'jeni të sigurt të dëgjohen forcat e Teheranit, teksa u drejtohen mjetit lundrues të Mbretërisë së Bashkuar. Regjistrimet audio me radioshkëmbimet mes një luftanie britanike dhe mjeteve lundruese të forcave të armatosura të Iranit konfirmuan momentet e tensionit përpara sekuestrimit të naftëmbajtëses me flamur të Mbretërisë së Bashkuar në gjirin persik. Në komunikimet në radio, anija e Teheranit i kërkon palës tjetër që të lejojë inspektimin e cisternës për arsye sigurie. Stena Impero më pas u ankurua dhe sekuestrua nga autoritetet iraniane me arsyetimin se shkeli rregullat ndërkombëtare të lundrimit. Nëse bindeni, do të jeni të sigurt, ishte fraza e shprehur nga luftania e Iranit e shoqëruar me kërkesën ndaj cisternës britanike për të ndryshuar kursin e lundrimit. Ky zhvillim nxiti reagimin e qeverisë së Londrës, që kërkoi menjëherë lirimin e naftëmbajtëses. Kjo nuk ka të bëjë me strategjinë e presionit maksimal të Shteteve të Bashkuara, pasi kemi qasje tjetër me Iranin, por kjo ka të bëjë me sigurinë e lundrimit ndërkombëtar dhe të Britanisë në një nga itineraret dëtare më të rëndësishme në botë. Prandaj bëjmë thirrje Iranit që të tërheqë këtë akt të paligjshëm, po kërkojmë mënyra për të qetësuar situatën. Mëtej ministri i jashtëm britanik konfirmoi se ka komunikuar me homologun iranian Javad Zarif për këtë temë, gjithashtu u shpreh se kjo ishte një kundërpërgjigje për sekuestrimin e një cisterne të Teheranit në brigjet e Gibraltarit, e cila po lundronte drejt Sirisë. E hëna ka nisur me temperaturat të larta, por si do t'jenë orët e ardhshme na e thotë në parashikimin e këtij mëngjesi Tanja Porja. Mirë se vjen.
Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues, dy CNN na pret një javë, mbase madje më mirë deri në fund të korrikut, një periudhë e nxehtë dhe kryesisht e kthjellës, sigurisht që do kemi zhvillim të vranësirave lokale në zonat malore, ku gjatë pasditëve do të ketë edhe rrebeshje por të izoluara shiu, ndërkohë le të ndalemi tek temperaturat, pasi ditën e sotme ka një rritje të ndihshme të temperaturave në mesditë. Sigurisht që nga dita e nesme dhe në vijim sërish presim rritje të lehta dhe graduale, duke bërë që temperaturat në rang territori të ngjiten në 38 apo 39 gradë Celsius, e njëjta gjë do ndodhë në zonat malore ku presim të kalojmë në vlera termike gjatë mesditës mbi 30 gradë Celsius, në zonat veçanta edhe 35 gradë Celsius, temperatura shumë të larta këto për muajin korrik, megjithatë për të ngushëlluar është fakti që gjatë orëve të natës dhe të mëngjesit do vijojmë të jemi në kushte të freskëta të motit, pasi vijojnë gjatë natës dhe orëve të mëngjesit masa ajrore të veriut, të cilat freskojnë motin në territorin shqiptar. Aktualisht jemi ende në ndikimin e qarkullimit të masave ajrore nga veri perëndimit, të cilat bëjnë që në orët e para të ditës të mos ndihet i nxehti, por në mesditat deri në fund të korrikut do të jenë përvoluese, ndërkohë që do të kemi mundësi të freskojmë në mbrëmje rreth orës 8 deri në ora 8 të mëngjesi, pra një 12 orë do të jetë goxha i këndshëm, ku ne do të mund të çlodhemi nga vapa e mesditës, që nga ora 10-11 e mesditës, deri nga ora 5 apo 6 pasdite, moti do të jetë shumë i nxehtë. Ky është informacioni për javën, Alba. Tanja, ne të falenderojmë që na mban të informuar mbi kushtet e motit orë pas ore në A2 CNN. Është momenti të rishohim bashkë titujt kryesor të kësaj hapësire. Do të shohim edhe një zhvillimet janë disa të minutave të fundit nga aktualiteti, do të shohim duke rikthyer në vëmendje 3 vjet nga reforma kushtetuese e drejtësisë. Ambasada amerikane ka publikuar tashmë një video ndërsa parashtron pyetjen: çfarë është reforma në drejtësi? Si po zbatohet? Për një të tretën e kushtetutës, me qëllim që të transformojë sistemi i drejtësisë në mënyrë që ai të trajtojë si duhet korrupsionin. Sot në 3 vjetorin e miratimit të reformës në drejtësi, shihni këtë video të thjesht për të mësuar se si reforma në drejtësi do të sigurojë që çdo kush të jetë i barabartë përpara ligjit, thuhet ndër të tjera në mbishkrimin që shoqëron këtë video të publikuar pak minuta më parë nga ambasada amerikane. Gjatë rivlerësimit shqyrtohet nëse gjyqtarët dhe prokurorët kanë burime të pashpjegueshme pasurie, nëse kanë lidhje me krimin e organizuar dhe nëse janë të aftë. Nëse dështojnë në qoftë edhe në një nga këto, ata përjashtohen. Rivlerësimi siguron që gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar të mos futen në sistemin e ri, për t'ju siguruar që ju dhe kushdo tjetër të mund keni një proces gjyqësor të drejtë. Siguron po ashtu që të këqinj të shkojnë në burg. E dim që ky proces po kryhet në mënyrë të drejtë, sepse vëzhgues europian dhe amerikan, si pjesë e organizimit të njohur si Operacioni Ndërkombëtar i Monitorimit ONM, vëzhgojnë procesin e rivlerësimit dhe sigurohen që ai të jetë i drejtë dhe të kryhet në mënyrë korrekte. Si do të garantoj sistemi i ri që të gjithë të veprojnë sipas rregullave? Me sistemin e ri krijohen 2 organe të reja, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, i njohur si KLP, dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor ose shkurt KLG. Çfarë bëjnë këto organe? Detyra e KLG është të sigurohet që gjyqtarët e rivlerësuar që kanë kaluar vettingun vendosen në detyrat e përshtatshme dhe më pas të sigurohet që ata zbatojnë rregullat. KLP bën të njëjtën gjë, por me prokurorët. Le t'i shohim ata si forca policore e sistemit gjyqësor. Të 2 organet përbohen nga gjyqtar dhe prokuror profesionist, të cilët kanë kaluar vettingun. Kanë po ashtu edhe antar jo gjyqtar dhe jo prokuror, si unë dhe ti, për të mbikëqyrur procesin dhe për të siguruar që gjyqtarët dhe prokurorët bëjnë punën e tyre. Këta antar jo gjyqtar dhe jo prokuror po ashtu kanë kaluar rivlerësimin e tyre, kryer nga avokati i popullit me ndihmën e ONM. Të 2 këshillat u ngritën në dhjetor 2018 dhe tani janë në punë. Aktualisht KLP po punon për të ngritur një grup të ri që do të hetojë dhe ndjek penalisht zyrtar të korruptuar dhe antar të krimit të organizuar. Këtë grup e njohim si Njësia e Posaçme Antikorrupsion, ose shkurt SPAK, për të cilën do të flasim në një video tjetër. Ky organ do t'i çojë çështjet në gjykatën antikorrupsion, e cila do të ketë përgjegjësinë për të gjykuar dhe pastaj dënuar zyrtarët e korruptuar dhe antarët e krimit të organizuar. Në të kaluarën, kushdo kishte para apo pushtet mund të ndikonte në sistemin e gjykatave në favor të tij. Në sistemin e ri, secili duhet veprojë sipas rregullave. Secili duhet jetë i barabartë përpara ligjit. Kjo është reforma në drejtësi.
Kjo është video e sqaruese e cila është publikuar nga ambasada amerikane pikërisht në 3 vjetorin e reformës kushtetuese të drejtësisë. Ndërkohë ne kemi mbërritur në fund të këtij ditari, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkëndajemi këtu, ju vjoni qëndroni me ne. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.